Ky podcast vjen për ju me mbështetjen e X1, Philip Lane Residence dhe 1001 Solutions. Përshëndetje në radar, me ne është bashkuar si gjithmonë trajnera shpirtërore Sonila Vogli. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Tema që do të flasim ditën e sotme është tejet interesante, rimishërimi. Çfarë në kupton rimishërimi? Është rikthimi i shpirtit në një trup për të bërë një jetë tjetër në tokë. Është një nga ligjet e spiritualizimit, shumë i njohur në botën lindore, shumë i njohur në hinduizëm, shumë i njohur në budizëm, shumë i njohur edhe në prekrishtërimin europian. A është e vërtet që ekzistojnë botë të kaluara apo është thjesht një perceptim? Jetë të kaluara. Jetë të kaluara ka prova që ekzistojnë jetë të kaluara, janë prova që ti gjen edhe tek vetja jote, kur ti viziton një qytet ku nuk e shkuar ndonjëherë në këtë jetë dhe e sheh që e njeh të krijon të lindin kujtime, të ringjallen kujtime, është një nga provat personale që mund të themi që ka një jetë të kaluar. Në pjesën më të madhe të provave që janë dhënë janë bërë studime me fëmijët kryesisht, sepse siç e kemi thënë në episodet e mëparshme, fëmijët deri në moshën 5, 6, 7 vjeçare kanë një kujtim më të madh edhe një lidhje më të madhe me jetën e kaluar. Edhe janë bërë prova, janë bërë kërkime nga ato kujtime që ata tregojnë. Dhe në shumë raste, ka raste në Amerikë, në Angli, përveç lindjes Indis, Kinës, që e kanë në traditën e tyre, ka raste që këta fëmijë kanë gjetur se kush ishin më përpara, kanë shkuar tek familja që fëmijët të cilëve kanë qenë më përpara, apo tek vendi i lindjes, duke treguar edhe gjëra shumë të sakta që nuk mund t'i dinin si fëmijë 3, 4 apo 5 vjeçar. Nëse rimishërimi është real, pse nuk i kujtojmë ne ato momentet nga kaluara jonë? Po thoshim këtë që është një pjesë e fëmijërisë që ne jemi të lidhur akoma me jetën tonë të kaluar, sidomos atë përpara kësaj. Ekziston një ligj që kur shpirti vendos të rilindi në këtë tokë, vendos edhe të mos ketë një lloj kujtimi për jetën e kaluar. Është pjesë e zbritjes në trup, që ti të mos kesh një lidhje apo një kujtim të pastër të jetës së kaluar, sepse do ndikonte në shumë gjëra të kësaj jete dhe nuk do ishe më aq i lirë që ti të merrje vendimet e tua, që është pjesa kryesore e kësaj jete. Ne jemi të lirë të vendosim për çfarë do lloj gjëje. Si vendos shpirti të rimishërohet? Është një zgjedhje apo një domosdoshmëri? Janë të dyja, shumë pyetje e bukur kjo. Është një domosdoshmëri sepse është pjesë e karmës së personit, të shpirtit, që të rikthehet dhe të marrë një mësim, apo të japi një mësim, në kuptimin që të kaloj një klasë tjetër në këtë dimension. Është dhe zgjedhje, sepse në këtë pjesë të detyrimit, le të themi, karmik, që ti ke për të rizbritur në këtë dimension, ti zgjedh se cila është gjëja që ti do mësosh. Është sikur ti je përpara zgjedhjes fakultetit, për shembull. Po qëse do ta bëjmë një paralelizëm me jetën tonë këtu, edhe ti vendos disa gjëra që ti do të studiosh. Në momentin që ti vendos se çfarë do të studiosh, pastaj bën zgjedhjet e tjera. Edhe vendos që të rilindësh. Kush e përcakton familjen, vendin, rrethanat ku ne lindim sa herë në një botë re ose në një jetë re? Në momentin që ti ke krijuar, që shpirti ka krijuar dhe ka zgjedhur se cila është mësimit që duhet të marri, fillon të zgjedh se cili është vendi në rreth të parë ku do të lindi, kështu që situata gjeografike se ku do të lindi në këtë dimension në tokë. Pastaj zgjedh edhe shpirtrat e tjerë, ata persona që do t'i ketë afër, kështu, nga prindërit tek familjarët e afërt, vëllezërit, motrat, apo dhe komshinët, sepse mund të kesh një mik
karmik që ti e ke zgjedhur përpara se të lindësh në këtë tokë, që lind në të njëjtën zonë ku ke lindur ti, për të bërë një udhëtim të përbashkët. A ka një periudhë mes dy jetëve ku shpirti qëndron para se zbres në tokë? Ka një periudhë, periudha mund të jetë e gjatë ose e shkurtër, varet nga se sa e ka përmbushur këtë jetë që ka bërë shpirti, në ka ikur më herët, apo në ka ikur më vonë, apo në e ka mbaruar kohën e tij, apo në i ka marrë mësimet e tij në jetën e mëparshme, në jetën që ka bërë më përpara. Është ajo pjesë që përshkruhet në nga shumë filozof si pjesa e purgatorit, domethënë kalimi nga momenti i vdekjes në një rrugëtim për të kthyer edhe për të parë se çfarë ti ke mësuar nga kjo jetë, se me çfarë ti je përballur, se si ti je sjell në këtë jetë. Në momentin që mbaron ky rrugëtim i purgatorit, përballja me të gjitha frikrat e tua, apo me të gjitha aksionet e tua që ti ke bërë, me të gjithë karmën që ti ke krijuar në këtë jetën që mbarove në këto momente, arrihet në një vend që quhet, që ne e quajmë parajs, dhe pse ka pak të bëjë me parajsën se si shpjegohet, po një vend i qetë ku shpirti rri për një farë kohe, derisa vendos që të rikthehet. Është, le të themi, ta rikthejmë tek paralelizmi me jetën tonë në tokë. Është sikur të themi pushimet verore përpara se të fillosh klasën tjetër, kështu që ke atë kohën që ti qetësohet shpirti, derisa të vendosë se cila do jetë mësimi tjetër apo jeta e tij tjetër. A mund të zgjedh një shpirt që ndoshta mos të rimishërohet më? Në kuptimin që qëllimi i të gjithë këtij rrugëtimi në këtë dimension është që ti të kuptosh se kush je, që shpirti të kuptoj se kush është. Edhe që të marrë mësimet maksimale për këtë dimension. Dhe ajo quhet iluminim, apo arritje në një nivel të atill të ndërgjegjes dhe të koshencës që nuk ke më se çfarë të mësosh nga kjo tokë. Në atë moment nuk rimishërohesh më, domethënë nuk ke më jetë në tokë. Nuk e zgjedh, është pjesë e rrugëtimit. Ti zgjedh në këtë tokë se sa do të mësosh, se sa do që të jesh, që të arrish në këtë iluminim. E zgjedh këtu, jo kur je andej. Kur je andej bëhet vetëm një balancim në ke akoma për të mësuar apo jo. Karma çfarë roli luan në gjithë këtë proces? E gjitha varet nga karma. Karma është ai ligji që thamë edhe herën e kaluar, që është ligji i pasojës dhe efektit, i shkakut dhe efektit. Çfarë do lloj aksionit i bën, çfarë do lloj mendimi ti ke, të çon në një karmë më të pastër apo më të keqe, më të mirë apo më të keqe. Kjo vendos më pas se çfarë tjetër ke për të mësuar. Ne ke mësuar atë mësim dhe çfarë tjetër ke për të mësuar për një jetë tjetër. Një pyetje që më lindi tani natyrshëm, a kanë të gjithë shpirtat në njëjtën moshë, pra janë krijuar të gjithë në të njëjtën moshë apo kanë moshë nga më të ndryshme? Pak e vështirë për të përgjigjur. Në tokë, në shpirtrat që njerëzor që ne shohim në tokë, që ne njohim në tokë, ka shpirtra të rinj, që është pak jetë që kanë bërë këtë eksperiencë në këtë dimension, dhe ata që ne quajmë shpirtra antik, apo shpirtra të vjetër që kanë shumë jetë që kanë bërë këtë eksperiencë në këtë dimension. Njësoj si të thuash që është në klasën e parë, apo në kopësht, apo në universitet, apo në pas universitar. Dhe me thonë që janë më shumë të njohur me këtë dimension dhe më pak të njohur me këtë dimension. Kjo nuk do të thotë që ai shpirt i ri në këtë dimension të jetë shpirt i ri fare. Ne flasim për dimensionin që ne kemi, po duhet kemi parasysh që universi është jashtëzakonisht shumë i madh dhe që dimensionet në këtë univers janë shumë të mëdha. Edhe po të marrim një si bazë Big Bangun, le të themi, lindjen e universit, të gjithë shpirtrat janë pjesë e atij Big Bangut, kështu që lindin nga ajo bazë, lindin nga ajo
energji. Dhe të gjithë kanë pak a shumë atë moshë si shpirtra. Mosha në këtë dimension, apo jetët që kanë bërë në këtë dimension, në dimensionin e tokës, në këtë dimension fizik, është ndryshe nga mosha që mund të ketë shpirti në të vërtetë. Zonja e vogël, ju e sqaruat që sa herë që një shpirt rimishërohet, aq më shumë eksperiencë fiton, duke e krahasuar me klasat. Po. Thënë kjo, sa më i vjetër të jetë një shpirt në momenti që rimishërohet në kohë të vonshme, aq më shumë sukses do të ketë në jetën që ai zbret ose ushtron, zbaton atë që është parasaktuar? Ka situata të ndryshme që varen nga karma personale e personit. Kështu që mund të jetë këtu për të bërë një jetë të suksesshme, mund të jetë këtu për të bërë një jetë të qetë, mund të jetë këtu për të bërë edhe një jetë të tërhequr. Një shpirt i vjetër, antik, nuk është e thënë që duhet jetë i suksesshëm, siç e kuptojmë ne suksesin. Sepse gjithçka varet nga perceptimi ynë për suksesin. Po qëse ne e shohim suksesin si një person që drejton një shtet, apo si një person që është shumë i njohur në këtë dimension, në këtë botë, në botën lindore apo perëndimore, sepse varet edhe se ku ka lindur ai shpirt. Ka persona që e kanë karmën të atill që duhet të influencojnë të tjerët, për mirë apo për keq, sepse nuk është e thënë që suksesi të sjellë karmë të mirë, mund të sjellë edhe karmë të keqe, po që duhet të influencojnë një sasi personash. Ka shpirtra të tilla antik që ti i gjen edhe vetëm të mbyllur në majë të malit apo në një fshat të largët, po janë shpirtra antik që janë duke bërë një jetë për të kuptuar apo për të shijuar ato momentet e fundit apo atë lirinë e fundit, jetët e fundit që kanë në këtë tokë. Dhe i shijojnë në këtë mënyrë, duke qenë mënjan. Në këtë kontekst, a vlen suksesi në sytë e njerëzve nëse nuk je i lumtur? Gjëja kryesore që ti vjen në këtë tokë është që ti të marrësh eksperiencën me vete. Eksperienca më e mirë për rritjen shpirtërore është eksperienca e lumturisë. Ne nuk marrim asnjë gjë tjetër përveç se ndjenjave, atyre gjërave që imprintohen, që ngelin në trupin karmik, që pastaj kalojnë nga një jetë në tjetrën. Këto janë emocionet tona, po qëse ti ke shumë gjëra materiale, po nuk je i lumtur, nuk ka kuptim në perceptimin tim. Ne tham që është e mundur që takojmë edhe njerëz që i kemi pasur nga jetët e kaluara, por dashuritë atyre jetëve, konfliktet që mund kemi pasur në ato jetë, a mund të rikthehen në të njëjtën dimension edhe në këtë jetë që jetojmë në tanishmen? Unë bëj dhe një lexim karmik mes personave, në kuptimin që se cilat janë nyjet karmike, apo se ku duhet të përballen me njëri tjetrin, apo çfarë kanë për t'i mësuar njëri tjetrit dy persona të caktuar, siç mund të jenë një djalë e një vajzë të fejuar, apo siç mund të jetë lidhja që ti mund të kesh me nënën, me babain, me vllajën, se ndonjëherë duken shumë konfliktuale. Dhe për të kuptuar se pse ekziston ky konflikt, kalojmë në një jetë të kaluar për të kuptuar se cila është lidhja mes tyre. Patjetër, zgjidhen në këtë jetë. Ti e zgjedh atë person, atë shpirt për të ardhur pranë ti, sepse ke diçka për të shlyer me të, apo diçka për të marrë nga ai, apo edhe thjesht për të bërë një rrugëtim sepse jeni në rrugën tuaj e keni të ngjashme rrugëtimin. Pak a shumë se si zgjedhim, le të themi, shokët në këtë jetë këtu. Kur ti njeh një person, po që se ke gjëra të përbashkëta me të, vazhdon një pjesë të rrugëtimit bashkë. Në të njëjtën mënyrë edhe me shpirtrat. Mund të rikthehen edhe në disa jetë që të kesh të njëjtat persona, të njëjtat shpirtra anës e përqark teje. Mund të mbartin frikra, trauma, talente nga një jetë e kaluar? Zgjidhen kalojmë tek talentet më përpara, se është pjesa ndoshta më e bukur që ne sjellim nga jetët e kaluara. Kur ne lindim, kur ne vendosim të lindim, kur shpirti vendos të lindi, zgjedh edhe se si do ta bëj këtë jetë. Se cili është talenti që do ta përdori për të mbijetuar në këtë dimension, sepse gjëja kryesore e këtij dimensioni, apo gjëja më e vështirë për të kaluar në një farë mënyre,
apo që shpirtrat duhet të mësojnë që në fillim kur vinë këtu dhe që e vuajnë shumë ata që janë shpirtra të rinj në tokë, është mbijetesa. Një shpirt që ka bërë disa jetë në tokë, gjëja e parë që zgjedh është një talent që të mos ketë probleme me mbijetesën. Më thonë gjëja që sjell kryesore. Mund ta vësh re për shembull në persona që janë të kanë predispozicion për një gjuhë të huaj, që është edhe tregon edhe që ka pasur një jetë të kaluar në atë ambient ku ajo gjuhë flitej normalisht, edhe që e ka sjell atë gjuhë me vete si një mjet që do ta përdori në këtë jetë. Për shembull, ke lindur në Shqipëri, po ti e flet shumë mirë anglishtën që sapo ke lindur, në kuptimin që në momentet e para të jetës tënde përballesh me një gjuhë që arrin ta kuptosh, apo përballesh me një nocion, për shembull një që mund të bëhet pastaj një kimist i mirë apo një mjek i mirë, i ka ato nocione brenda vetes dhe sa po lexon një libër, sa po prek një informacion, është në gjendje që ta bëjë të tillën, sepse e ka studiuar në një jetë të kaluar. Këto janë ato që janë talentet që ti sjell me vete. Nga ana e frikrave është e njëjta gjë, siç zgjedhim talentet, zgjedhim edhe frikrat që duhet të përballemi për të kuptuar që nuk ekzistojnë, që janë vetëm pjesë e psikes tonë. Kështu që edhe ato frikra, për shembull, ka raste që mund të kesh një fobi, për shembull nga gjarpri, nga qeni, që le të marrim ato që janë më komune, që njerëzit i njohin më kollaj. Një frikë nga qeni edhe pse nuk të ka ngrënë një qen kur në këtë jetë këtu, mund të jetë një traumë nga një jetë e kaluar. Sa të besuesh me regresionet në jetët e kaluara që ne kemi kaluar nën hipnozë? Hipnoza është një mënyrë për të kaluar në një subkonsh, për të lexuar një kujtim që pjesa jote koshente nuk është në gjendje ta nxjerrë në pata. Ti nuk je në gjendje ta kesh në mendje në këto momente. Domethënë është një kujtim që ti ke harruar. Në këtë pjesë, shumë psikolog, psikiatër bëjnë një regresion deri në fëmijëri, që ti mund të kujtosh momente kur ke qenë 1 vjeç, 2 vjeç, 3 vjeç, që normalisht nuk ke një kujtim të sotëm, për të zgjidhur një traumë. Dhe është parë që kur kalohet nën moshën fëmijërore, arrihet në kujtime nga jetët e kaluara. Na ndihmon gjithmonë për të zgjidhur një frikë që ne mund të kemi sot, apo një problem që ajo nyje e jetës së kaluar, ajo frikë, ajo traumë e jetës së kaluar, është duke na penguar sot. Janë të besueshme sepse nuk ka asnjëri që të drejton, po që se hipnoza është bërë në mënyrë të rregullt, kush të hipnotizon nuk të drejton se çfarë të shohësh. Ti sheh, ti kujton natyralisht episode që të lidhin me traumën që për cilën ti ke shkuar në atë hipnozë. A rimishërohen edhe kafshët apo rimishërimi ndodh vetëm tek njerëzit? Dhe nëse mund të ketë një lloj kalimi, ndoshta një njeri mund të ketë qenë në jetën e kaluar një kafshë dhe anasjelltas. Rritja e shpirtit, rruga shpirtërore, fillon nga guri. Domethënë, energjia që ekziston brenda në gur, pastaj vazhdon e rritet, merr një ndërgjegjësim, bëhet pemë, bim pemë, bëhet kafshë, gjitha llojet e kafshëve, nga zvarranikët tek gjinorët që ne, për shembull qeni, macja, që ne i mbajmë më afër, që ne i kemi më shok, le të themi, dhe pastaj kalohet në jetën e njeriu. Domethënë, shpirti ka një rrugëtim shumë të gjatë, prandaj tash që ka jeta e shpirtit, apo jetë gjatësia, apo mosha e shpirtit, është gjithsesi ai Big Bangu i parë. Që ajo është mosha e shpirtit, dhe ka kaluar në të gjitha këto, flasim gjithmonë për dimensionin e tokës, në të gjitha këto hallka për të arritur për të qenë njeri. Vihet të re, sidomos në lindjet e para si njeri, që duket qartë se cila ka qenë jeta si kafshë e fundit, jeta e fundit që ke bërë si kafshë. Ke
disa tipare apo disa ndjesi apo disa talente, siç e quajte ti në fillim, që të lidhin me një lloj kafshë. Edhe vihet e re në disa persona kjo gjë. Nuk në thuhet zakonisht që kur një kafshë afrohet, edhe një kafshë e egër, i afrohet shumë afër një njeriu, do jetë jeta e tij e fundit si kafshë. Në këtë kuptim, që jeta tjetër ajo është duke afruar botës njerëzore për të kuptuar apo për të parë se si do jetë bota njerëzore. Dhe do jetë jeta e tij e fundit si kafshë, edhe e para pastaj tjetra e para si njeri. Nuk janë gjëra të prera me thik, po A është e mundur që një shpirt të rimishërohet me njëherë pas vdekjes, apo duhet kaloj një farë periudhe? Ka raste kur shpirti nuk e ka përmbushur kohën që ka vendosur për të kaluar në këtë dimension. Për shembull, mund të ketë ndodhur një aksident ku një person nuk duhet të vdiste, edhe ka humbur jetën. Në ato raste, rilindja mund të jetë shumë e shpejt. Shumë e shpejt flasim për brenda një 10 vjeçari, brenda një 15 vjeçari, jo më shpejt se kaq. Por mund të jetë edhe brenda disa 1, 2, 3, 4 vjeçari. Ka gjithsesi një hapësirë që i duhet shpirtit për të gjetur mënyrën për të rilindur. Çfarë ndodh me shpirtin në momentin e vdekjes? Ka një farë kohe që ne dhe në Shqipëri e kemi pothuajse të shenjtë, që shpirti me njëherë pas vdekjes rri pranë vendit ku ka jetuar më shumë, apo vendit të vdekjes vendit ku ka vdekur, apo vendit ku është varrosur, për shembull, ku është trupi fizik akoma. Ajo pjesë që zakonisht është deri në ditën e 40, nuk e di në e ke parasysh, ne bëjmë të tretat, të nëntat, të 40-tat e një të afërmi që na ka lënë. Sa më shumë njerëzit rreth e përqark, ata që ka lënë në tokë ndjehen më mirë, në kuptimin që nuk dëshpërohen shumë, aq më i lirë do ndjehet ai shpirt për të vazhduar rrugën. Po që se ka lënë shumë gjëra të pa zgjidhura në tokë, aq më shumë do rri pranë familjarëve. Kështu që ka një periudhë të kohës ku ky shpirt rri si fantazm, le të themi, pranë familjarëve të vet. Është aty pranë familjarëve të vet. Pastaj hapet një rrugë, hapet një derë, le të themi, dritë, që i tregon se si duhet të vazhdoj rrugën e vet. Dhe në atë rrugë që ai vazhdon, që është kjo pjesa e purgatorit, le të themi, përballet me të gjitha gjërat që ka bërë në këtë jetë. Përballet me të mirat që ka bërë, ndjesitë e mira që personat e tjerë kanë kujtuar për të, apo ka lënë tek të tjerët, përballet me të këqijat që ka bërë, përballet me dhimbjet që mund t'i ketë vënë një personi, që mund t'i ketë dhënë një tjetri. Dhe ky udhëtim, derisa mbarojnë të gjitha kujtimet dhe sqarohen karma, vendosen në vendet e tyre, arrin në atë vend që ne e quajmë parajs, në atë vend të qetë, ku pushon shpirti, le të themi. Kjo është rrugtimi. Ky rrugtim mund të zgjasi 3 vjet, 4 vjet, mund të zgjasi 100 vjet, 200 vjet, 500 vjet. Në dimensionin e tokës, koha nuk është njësoj me dimensionin e shpirtit. Shpirti rikthehet, po fizikja jon, fizionomia jon, mund të rikthehet në disa jetë? Po dhe jo, ka raste që kthehet, për shembull ka shumë raste, që në qoftë se vdekja ka qenë traumatike, për shembull dikush të ka qelluar me shpatë, le të themi në kohët e mëparshme, apo të ka qelluar me pistolet, në atë vend të trupit mund të kesh një shenjë që tregon se si ke humbur jetën në jetën e kaluar. Ka raste që po qese shpirti nuk e ka zgjidhur problematikat që kishte në atë jetë, të marrë një pjesë të karmës së asaj jete dhe ta rikthej. Kështu që dhe ti ngjaj atij personit që ka qenë.
Ka raste që pastaj jo, sepse eksperiencat janë të ndryshme, shpirtrat nuk lindin gjithmonë në të njëjtin seks që ne kemi këtu, lindin një herë vajzë, një herë djalë, duke i alternuar eksperiencët. Në finale të për gjithë atë që neve jemi diskutuar dhe që po flasim, ne tham pak a shumë, por për ta thënë në mënyrë të përmbledhur, a është misioni i shpirtit ton që të mësoj sa më shumë nga kjo tokë në mënyrë që të ndjet i përmbushur dhe mos të zgjedh ose mos të zgjedh që të rikthehet më. Ai është misioni. Më thonë, ne jemi në këtë dimension për të kuptuar dhe për të mësuar, dhe vetmja mënyrë që ka shpirti për të mësuar është që të ketë një trup. Kështu që ne jemi këtu për të marrë mësimin e radhës. Shumë faleminderit zënja Vogli Qishitmin dhe faleminderit shumë për gjitha këto pikpyetje që ju i analizoni dhe shpjegoni shumë mirë. Faleminderit juve.